Përshëndetje nderuar miq, ku takuam sërish në rrëfimin tonë të fundjavës. Jemi në fakt në muajin ku gjithë sytë dhe vëmendja janë drejtuar drejt Rusisë, atje ku po zhvillohet në fakt edhe kampionati botror i futbollit. Jo më kote bëra këtë hyrje, pasi dhe i ftuari im ka një lidhje shumë të ngushtë pikërisht me këtë sport, por jo vetëm, ka një lidhje shumë të ngushtë edhe me politikën. Nuk do ta zbuloj se cili është, do të shikojmë një foto të rinisë së tij. Ja, pra bëhet pikërisht fjalë për këtë foto, ku i ftuari im ka qenë në moshën e tij të rinisë. Të nderuar miq, kam kënaqësinë së bashku me ne në këtë studio sot të jetë zoti Salvador Kaçaj, njeri i politikës, ish futbollist i cili me sa duket ka ngritur pesh jo pak herë zemrat e shqiptarëve, jo vetëm në Shqipëri, por dhe jashtë saj. Kënaqësi që u kemi në studio. Faleminderit, edhe unë kënaqësi që jam me juve. Ju falenderoj juve, Televizionin s'kan. Unë jam mik i juaj, kam qenë disa herë tjera. Ne kemi kënaqësi. Falenderoj edhe mikun tim Dash Kaloçin që është këtu pjesë e juaja, kështu që jam edhe unë i lumtur që jam sot me ju. Faleminderit shumë që erdhët. Jo më kote bëra parantezën fakt, ku thash jemi në muajin ku sytë dhe vëmendja janë drejtuar pikërisht tek Rusia. Natyrisht, është një vendiment shumë i rëndësishëm që gjithë bota i ka sytë aty. Dhe edhe unë jam pjesë bilese disa komente në disa televizione tjera analoge që janë kolegët tuaj dhe për mendimin tim po zhvillohet deri në këtë momente një kampionat botror mesatar ose mbi mesatar, por i kënaqshëm dhe shpresoj që ditët e ardhshme do të ngrihet niveli sepse ekipet kanë ardhur pas një lodhje, pas një kampionatit shumë gjatë që kanë pas lojtarët nëpër aktivizimet që kanë në ekipet respektive. Dhe mendoj që ditët e ardhshme, duke u afruar, duke seleksionuar edhe ekipet, duke se për dy ditë afërsisht mbyllet 16, që pastaj afrohet gjysmëfinalja dhe do të shikojmë ndeshje më interesante dhe shpresoj që ekipet më të mira të mundshme që meritojnë do të jenë finale, do të kurorëzohen me titullin kampion botës. Mendoni që do të ketë surpriza? Jo, nuk mendoj që të ketë surpriza. Do të rrihet ashtu siç ka rrjedhur gjithmonë? Mendoj që nuk është kampionat e surprizave, mendoj që ekipet që kanë rrjedhë logjike do të jenë katësh edhe. Do të tregojnë veten sërish paska se kanë mësuar humbje. Po, kanë mësuar humbje, por mendoj që Brazili do dominojnë në këtë kampionat botror, kanë një nivel shumë të lartë si të lojtarëve, si të këtë kompleks që ka domethënë ekipit ansamblit që ka 11, se ka një ekip shumë kompakt. Ne gjatë këtij rrugëtimit do të flasim fakt edhe për këtë dashuri tuaj, e cila me sa duket nuk do të largohet kur nga ju, por do doja ta filloja nga fillimet, ashtu siç kemi zakon në këtë emision. Ju keni lindur në qytetin e Lezhës, paçka se origjina juaj nuk është në qytetin e Lezhës. Jo, nuk është në qytetin e Lezhës, vërtet. Fillimet janë si shumë familjes, shumë fiset e Shqipërisë. Pas luftës dytë botërore, kanë qenë me ardhjen e sistemit komunist të partisë në Dysenishin, kanë qenë shumë të dhimbshme. Unë kam lindë në vitin 67, jam fëmija i vogël i babait tim dhe i nanës time. Baba ju e ka pasur 7 fëmijë. Po, jam i 7 i vogli. Edhe motra madhe, biles tash para një muajit festoi 70 vjetorin, për kemi diferencë mes 7 fëmijëve. Kemi kaluar një jetë, një kalvar shumë të mundinshëm, shumë të dhimbshëm dhe me shumë peripecira dhe me shumë vujtje. Mbiemri juaj vjen pikërisht nga fshati, nga i cili ju vini. Po, është një fshat i Shkodrës? Jo i Shkodrës, nga Malësia Madhe. Nga Malësia Madhe. Po, ne jemi me origjinë nga Bajza e Kastratit, jemi nga fisi Kaçaj. Kemi rreth 400 vite që kemi qenë në katunën e Kastratit, është një po themi mal sipër Bajzës ku është rrafsh dhe rreth 350-370 vite që kemi rënë në Bajzë, në fshatin Aliaj, fshati quhet Aliaj dhe lagja ime quhet Kaçaj. Baba im në vitin 42-43 është larguar, ka ardhur e kanë marrë në Tiranë dhe në 45-ën kanë shkuar në Kosovë. Baba im ka marrë, domethënë është shkolluar dhe është diplomuar në Kolegjin Franceskan të Shkodrës tek jezuitët dhe në 45-ën e kanë çuar atëherë sistemi Enver Hoxhës, e kanë çuar për të hapur shkollat e parashqipe 50 mësues në Kosovë. Ka qëndruar 3 vite atje dhe në vitin 48 kur është mbyll kufiri, është kthyer në Shqipëri dhe ka vazhduar përsëri mësimdhënien në disa fshata të Mirditës dhe të Lezhës. Në vitin 50, rreth vitit 50-51, vllai i madh i babait tim, Xhaja i madh, është arratisur bashkë me çunën e Xhajës vet dhe me 5-6 kushi sepse kanë dashur t'i vrasin në atë kohë
kryetari i lokalitetit ka qenë Malësinë e Madhe Palmi Lyshi, dhe për të shpëtuar jetën, duke menduar se do të kthehen shumë shpejt pas 16 vitit, kanë kaluar me ata në Jugosllavi. Për këtë arsye, babain e kanë arrestuar në vitin 51 në fshatin Kalur të Mirditës atëherë, dhe e kanë çuar në Tepelen, ku kanë 3 vjet e gjys në internimin famkeq të Tepelenës. Dhe aty ka qëndruar bashkë me kunatën e vet, pra me nusën e Xhaxhait, me çurin e Xhaxhait, dhe ndërkohë çurin e madh të Xhaxhait time kanë dënuar 18 vite mbrojtje për arsyen se u arretisi jati, dhe ndërkohë për dhurata dytë ishte se kanë arrestuar edhe babain e vllain e madh të nanës time Dajën, domethënë, ku ka ai ka qëndruar 15 vite në Spaq. Dhe aty ka filluar kalvari i internimeve dhe i vujtjeve deri në vitet 90, kalvari i përndjekjeve, persekutimeve për familjen tuaj, për fisin tuaj nuk do të kishte fund. Po, ka qenë shumë. Dhe ju lindët pikërisht në këto vite, kur familja ju ishte pikërisht Kemi pas vujtje shumë mëdha dhe për këtë arsye fisi jon ka pas një shpërngulje dhe gjeografike. Domethënë, një familje ka shkuar në Elbasan, një familje ka shkuar në Durrës, 2 familje kanë në Tiranë, 5-6 familje kanë qenë në Laç dhe baba ka përfunduar në Lezhë. Unë kam lindur në fshatin Gryk Manati, një vllai tjetër ka lindur në Shënkoll, një fshat tjetër në Lezhë, një vllai tjetër ka lindur në Zadrim, në fshatin Piraj. Motra e madhe ka lindur në Tepelen. Tjerë, domethënë kemi disa. Ju duhet të lëviznit pra. Po, ashtu ishte, ashtu ka qenë një sistem shumë i dhimbshëm, shumë i mundimshëm. Unë nuk duhet as ta gjykoj, as ta paragjykoj atë sistem. Njerëzit ashtu kanë qenë gjithë, ashtu ka qenë koha, ai ka qenë një sistem shumë brutal, dhe mendoj dhe shpresoj që brezi. Ju keni qenë fëmijë në ato vite, e ndjenit persekutimin ju si fëmijë? Shumë. E ndjenit? Shumë. Në çfarë aspekte? Në gjithë aspektet. Tash unë kam lindur në fshatin Gryk Manatis, ku është një fshat i mrekullueshëm. Aty janë banorë gjithë autoktonë dhe vetëm ne ishim të huaj aty që banonim. Dhe babaim për shkak të shkollës dhe arsimit që kishte, ka qenë mësues, e kanë lënë mësues të 4 klasëve fillore, në kolektive, klasë parë, 2, 3, 4. Dhe aty babai ka mbyllur edhe pensionin. Kemi qëndruar edhe 16 vite në atë fshat. Është një fshat i bekuar, ku unë aty jam rritur dhe jam bërë deri në moshën 12 vjeç. Një fshat shumë i respektuar, shumë i dashur, por persekutimi ashtu ishte sistemi, nuk kishin faj njerëzit. Ishte një sistem, thash, shumë brutal, shumë makabër. Mbaj mend pastaj në moshën 11-12 vjeç më kanë përzgjedhur në klasën sportive në Lezhë për të shkuar në Lezhë, dhe kam zbritur në Lezhë, domethënë nga fshati është rreth 4-5 kilometra aty, dhe ka vazhduar, domethënë, gjithmonë dhe vazhdimisht kemi qenë të treguar me gisht si fëmijët e reaksionarëve, fëmijët e priftit. Atëherë, më thënë, fëmijë e priftit ka qenë një ofensë shumë e madhe, ose një përbuzë shumë e madhe. Ju kishit persekutim vetëm nga njerëzit e politikës asaj kohe, apo edhe nga banorët e fshatit? Ndryshonte situata me banorët e me njerëzit atje? Jo, ndryshonte shumë. Banorët kanë qenë shumë dashur me ne, edhe shumë na kanë respektuar shumë, dhe jemi shumë mirënjohës, dhe kemi marrëdhënie shumë të ngushta, familjare, shpirtërore dhe njerëzore, edhe sot, deri në këtë moment që flas. Biles, shkolla në fshatin Gryk Manatis, aty ku kam lindur unë, me qenë se babai im ishte 16 vite rresh aty, dhe kanë nxjerrë 16 breza, në vitin 2003, mos gabohem, qëlloj që gjithë komuna e atij fshatit, komuna Kolsh, ishin dhe kryetari dhe gjithë këshilltarët ishin nxënës dhe babës, pra të klasës fillore deri në klasë 4, dhe janë mbledhur gjithë unanimisht dhe i kanë vendosur shkollës aty emrin e babës tim, që është një nder shumë i madh dhe një mirënjohje shumë e madhe e këtyre banorëve këtij fshatit, që përfitoj nga rasti përsëri t'i falenderoj sot dhe përjetësisht për respektin që kanë treguar për babën tim, për familjen time, dhe vazhdojmë edhe sot që kemi marrëdhënie shumë ngushtë familjare me gjithë atë fshat dhe me gjithë zonën aty. Pra njerëzit kanë qenë shumë ndrysh. Sistemi ishte ndrysh. Ju ndjeni vetëm nga njerëzit e politikës persekutimin. Vetëm nga njerëzit e politikës nga sistemi, por njerëzit kanë qenë shumë dashur dhe shumë të mirë. Ju kujtohet kur ju ishit fëmijë nëna dhe babai, ndoshta në shtëpinë, familjen tuaj, bëheshin biseda politike në atë kohë? Po, janë bërë shumë, më kujtohet shumë mirë, sepse ne jemi rritur 7 fëmijë në një dhomë. S'kemi pas as kuzhinë, as banjo, ka qenë një... Kushte shumë vështirë, kushtet pa imagjinuar, kemi filluar ne vetë që kemi jetuar, mos t'i besojmë. Natyrisht janë bërë biseda, baba ka qenë goxha i ditur, goxha i shkolluar, dhe ka qenë i heshtur, dhe gjithmonë
Çfarë kanë nxjerrë shkolla franceskane në në fakt shprehjen popullore me lepurin në bark. Babai ka folë 5-6 gjuhë të huaja dhe nga Afrika asnjë nga fëmijët nuk na ka mësuar asnjë gjuhë të huaj. Dhe kur e pyetshim babën që a ti din gjuhë të huaja, babai përgjigjja ishte unë nuk di mirë shqip, u përgjigjte. Tmerrshme. Po ashtu nuk po të thoshte ndrysh do të shkote dhe në burg tek tjerët, ku përfunduan gjithë, më thënë vllai vet, nipat e vet, kunati vet, gjithë Ju jep familja. tek këshilla juve fëmijëve që duhet jeni të kujdesshëm, nuk duhet bëni biseda me shokut. Ne jep tek këshilla, shumë këshilla dhe mbaj mend që kur ka vdek diktatori, kemi qenë pastaj nga aty lëviz me ram ndërtuam shtëpinë e re në fshatin Ishull Lezhë, ku është një fshat shumë afër qytetit 1 kilometër. Dhe aty pastaj mbaj mend që na kam mbledh gjithë, pastaj ishim rrit, se bëjmë fjalë për 85-86 kur ka vdekur Veri. Po. Na kam mbledh gjithë fëmijëve, na ka thënë që na është lutur që mos flasim natyrisht përsëri, po atëherë thash ishim rritur, ishim mosh të rritur, dhe na ka thënë sot është çlirimi i Shqipërisë, është kombë shqiptar është çliruar nga një diktator, nga zgjedhje. Ishte përjetuar pra për shumë vite. Po. Pra ai kuptonte, sepse vazhdimisht në shtëpinë tonë ai ka dëgjuar gjithmonë Radio Vatikanin, Zërin e Amerikës, kemi pas lutjen e Malcisë, etj, shumë gjëra që sot janë pa besuara tani, gjëra që kemi kaluar, kemi pas vazhdimisht në shtëpi dhe kemi pas vetë babën që na ka edukuar dhe na i ka mësuar gjitha këto vepra, sot që shumë njerëz dalin tash i shesin mend dhe nxjerrin si patenta demokracie dhe sigurisht që po. Si burri, po atë ka qenë shumë kohë të vështira. Vetëm ata që i kanë përjetuar mund t'i dinë dhe t'i vlerësojnë në fakt. Po, kemi kaluar një kalvar shumë të dhimbshëm dhe shumë të vështirë. Sepse është shumë e vështirë që për shembull mos ta njohësh çunën e xhaxhait, mos ta njohësh çunën fare fisin tënd, familjen tënde. Je i detyruar pra. Kemi pas ndaluar të shkojmë në bajzë, në velinë e babës deri në vitin 90. Kemi pas të ndaluar me ligj, me rregullin e sistemit të kohës. Po nëna, në fakt jashtë kamerave ju shprehët me një lloj dashurie shumë veçantë për nënën tuaj. Mbretëresha ime u shprehët shpar, para pak më parë në fakt. Nëna është... Ka pasur një ndikim, sidomos tek djemt, ndikimi që ka nëna tek ta është i veçantë. Nëna është, për çdo fëmijë është nënë. Edhe kur ndron jetë nëna, pyetja është, për shembull, më ka ndruar, tani bën një vit që ka ndruar jetë, edhe kur bëhet pyetja që çfarë moshë kishte nëna, mosha e nënës është nënë. Nuk ka moshë. Mosha është nënë. Nana ime ka pas thashë një, thashë në fillim që 7 fëmijë na ka lindur në 7 vende të ndryshme. Ju e kuptoni se një vetë zonjë dhe grua, një vetë nënë, sa vështira sa të mërshme ka qenë. Edhe nga 7 fëmijë, domethënë një koincidencë shumë e dhimbshme, që vetëm unë kam lind në spital në maternitet. 6 tjerët kanë lind në për Kasollë, në për Ara, në për ku ka kap puna dhe halli nanën dhe babën. Du të them që ka vujtur shumë, një nënë shumë, ka qenë shumë punëtore, nëna ka qenë e pashkolluar, pra ka pasi kontrast me babën, baba ka mërë 18 vite shkollë me 5-6 gjuhë të huaja, nësa nëna nuk ka pas, ka qenë në delinës 30, më zërë nuk ka qenë arsimuar, por ka qenë shumë, ka pas një zyrësi naturale dhe ka qenë njëri shumë i mbarë dhe shumë punëtore dhe shumë e fort, super fort. Do të tregoj një moment shumë të pabesueshëm për të treguar sot. Vllai i madh Daja ka qenë 15 vite në Spaç ka ndëtur dhe nana shkote për ta parë herë në 3 muaj, herë në 2 muaj, herë në 6 muaj, sipas mundësi për të çuar ushqimet. Edhe për mos me heq babën nga puna, për shkuar në mënyrë po themi ilegale, merrte letë njoftimin e një kushirës vet, që e kishim komshi, që ishte edhe me shami malcore, siç është nana, dhe shkonte me emër tjetër dhe thotë e kam çunë tezën, nuk kam vëlla, thoshte. Shkote shihte vëllain e vet. Për mos u paraqitur me emrin e saj, sepse do të hiqim babën nga puna, që do të thotë guximi i saj ishte i pashembull. Të shkosh në atë kohë me të paraqitesh me një emër tjetër, e vërtet. Kuptohet që është një sakrificë dhe në emër dashurisë ajo kishte përplasur. Një sakrificë, një guxim i jashtëzakonshëm, është sepse edhe nga nana kam qenë më i përsekutuar se baba, se nana dajnë e vetë vllanet jam që kanë përshkatuar me Prekcalin, që është përshkatuar bashkë me Prekcalin tek në Shkodër pa gjyq
përsëri vllai tjetër i nanës edhe ai përshkatuar. Pra kemi qenë dy anët, të dy anët të masakruar, po. Pastaj vim edhe tek xhaja te Luka Kaçaj që edhe ai në 73-shin. Xhaja juaj Kaçaj, një më shumë e njohur. E arrestuan edhe atë Por që pati një fat jo të mirë. Natyrisht, po fati i tij ishte sepse ishte i madh, kur je i madh sistemit godiste, kështu ishte regjimi. Ashtu ishte koncepti brutal i atij sistemit. Godiste gjitha vlerat dhe gjithë njerëzit që ishin të ditur dhe ishin të aftë. Ashtu kishte sepse Enver Hoxha për atë që kishte mend e kuptoi që e kuptonte mizoritetin e tij, ishte njëri mizor, sepse ai të parin njëri vrau burrin e moxhës dhe ëndrën e vet. Pra kur ai vrau nuk kurseu ëndrën, deri në fund që vrau bashkëpunëtorët e vet më të afër deri vitet e fundit, kështu që Xhaxhai juaj u shkollua jashtë. Xhaxhai edhe ka qenë në kolegjin franciskan me babën, pastaj ka shkuar në vitin 50, ka shkuar në Moskë. Ka studiuar Kamerun Çajkovski. Fal talentit të tij. Po, talent madh bile se atje në Moskë ka shkuar, nuk ka dash shkonte për shkak të ka thënë që familjen e kam kulak në malësi të madhe në Bajz, edhe ka shkuar me porosit me Meçev, po themi me lutjen me Meçev në atë kohë, kryeministri Çehu. Ka mbaruar 6 vjet në Moskë, është ka dalë dihet tash më se si ka dalë mësimi, ka qenë një talent i rrallë. Gjatë atyre viteve mos ka bëhem, nuk e më mend vitin mirë që është luajtë filmi Skënderbeut ku ai ka kënduar këngën të filmit Skënderbeut. Ka luajtur edhe filmin tek sipas librit të Ismail Kadares për kë bën këto daulle rolin e Gjinit. Edhe pastaj në 73 u arrestua dhe përfundoi në Burgje. Pasi doli nga burgu, përsëri bën dhuratë, e kanë çuar hamall tek frigoriferi fruta e perimit këtu që është tek rruga Bardhyl. Dhe ja kanë marrë shpinën, ka sekuestruar shpinën që ka pas te pallati Agimi, ka dytë. Dhe e kanë çuar të jetojnë në Valias, në Allias, jo në Valias, në Allias, në një banesë përdhese, tip gjysmë. Sigurisht, ky është fati i njerëzve të mëdhenj, fakt, por fat keq, janë paradokset e jetës këto. Natyrisht. Por unë e di që ai është idhulli juaj në një farë mënyrë. Përveç nënës dhe babës. Është idhulli dhe krenaria ime, sepse e meriton të jetë. Është i tillë, është shumë i madh. Unë duket vetja shumë i vogël që flas për të dhe sepse kapaciteti i tij është shumë i madh. Por thash në fisin, në shtëpinë tonë, në shtëpinë time kemi pas edhe shumë figura ose personalitete të tjera, kam pas çunë xhajës tjetrin që ka qenë Dod Kaçaj, që sot nuk jeton, ka ndruar jetë, ka qenë një intelektual i shquar, ka qenë një shkrimtar shumë i famshëm. Edhe ai për shkak të mallështisë së tij, për ta shpërblyer e çuan 18 vite, ka qenë mësues në Dukagjin. Edhe ai mësues në ciklin fillor, domethënë. Dhe pastaj në vitet e para demokracisë ka qenë 3 herë deputet i Partisë Demokratike, përfaqësues i Malësisë Madhe në Parlamentin Shqiptar. Dhe fatkeqësisht në vitin 98 është ndarë nga jeta me një smundje të rëndë, një smundje e kancerit, leuqemi në gjak, por ka qenë një figurë shumë e dashur që kur ka në parlament, kur ka folur në parlament, është dëgjuar zëri i tij, sepse ka ditë çfarë ka thënë dhe ka ditë ta ngrejë zërin për gjitha problemet ose problemet që ka ngritur ai sot janë akoma në malësinë e madhe, në të krahin, kanë ngel ligje ose kanë ngel gjërat më pozitive për gjithë banorët e Malësisë Madhe. Ka ditur të flasë ashtu siç flasin burrat e Malësisë, që kanë besën të parë. Po, normalisht. Megjithatë, me gjithë këta njerëz të mirë, me gjithë këto figura që ju keni pas me familjen tuaj, me nënën, me babain, nga kush keni marrë më shumë? Mendoni që keni trashëguar genet më të mira, keni marrë, ndoshta nga nëna keni marrë një typar, nga babai diçka tjetër, ndoshta nga xhaxhai juaj keni mësuar shumë. Unë mendoj që nga 7 fëmijët që jemi në pamjen fizike kemi ngjarë 2 nga nëna, 5 nga baba. Nëna ka qenë e shkurtër, baba ka qenë shumë i gjatë. Kanë pas kontrast dhe një motra e madhe dhe një vëllai kanë ngjarë nënës shkurtër. 4 djem dhe një motër tjetër kemi ngjarë babait gjatë. Fizikisht. Nga ana kështu, po themi nga ana e formimit ose nga ana e përngjarjes më afër, unë mendoj që i kam ngjarë më shumë rreth 80-90% nga babait. Keni marrë nga babai më shumë? Po, nga babai. Cilin typar keni marrë më shumë nga babai, nga ana e brendshme shpirtërore? Nga ana shpirtërore kam marrë, domethënë jam pak impulsiv nga nana, por që gjithë gjërat tjera i kam mendoj që i kam nga babai ose edhe nga gjyshi, që se kam njohur gjyshin, po edhe nga gjyshi që siç ka thënë baba, domethënë si që natyrë që e ka njohur, se kam njohur, po më shumë nga baba i kam
Dominon babaj. Po, besoj 80-90%. Kthehemi edhe një herë tek fëmia juaj. Ju spikatët me sa duket që kishit dëshirë për sportet? Po, në klasën e 5 me kanë përzgjedhur në klasën sportive të futbollit. Atë ishin krijuar disa klasa sportive të futbollit. Dhe trajneri i parë që më ka përzgjedhur ka qenë Bashkim Tufa, sot gazetari që është. Ka qenë mësues fizikur në Lezhë dhe ai kishte formuar domethënë për herë të parë, ishte viti i parë që ishin jo, tu jam më vonë. Këtu jeni i rritur, tashmë jeni sportist i formuar. Po. Dhe me ka përzgjedhur në klasën e 5. Në klasë sportive, aty kemi qenë, edhe aty, domethënë, me qenë se visha nga fshati në qytet, isha shumë i përbuzur, jo nga shokët, po ishte vetë sistemi tillë. Pastaj kam pas fatin... Ju e bënit vajtjardhje? Po në kamp, çdo ditë. Sa orë? Po themi një orë... Ishte një lloj stërvitje fizike dhe kjo? Po, pastaj, jo, ishte lumturi e madhe, ishte... Shkonit me shumë dëshirë? Patjetër. Edhe, po, më bukur ishte nuk kisha këpucë për të veshur dhe mesha ato sandallet e nanës, ishin disa, nuk kemi thënë që me vrima, ju thoshim bircake. I qushim edhe i vesh ato dhe më tallshin, se s'kisha tjerë, ishin plastike, këto që veshin tani në plazh. Ishin luks për atëherë, po ishin të nanës, ishin femrash. Unë ato vesha për shkuar se s'kisha dhe kur shkosh atje në shkollë, dëshira e madhe për shkuar, shokët e mi dhe shokët e klasës bëshin me tallshin, dhe më thënë që pashtu ishe koha. Pastaj me kanë marrë në ekipin e trive. Jo, këtu jemi me veteranet, pasi kam lënë futbollin. Këtu jeni, pasi e keni lënë futbollin, megjithatë, mësuesët pikasën, tek ju ashtu si shtat ju pikasën që ju kishit të dhëna për të bërë një sportist. Ju mendonit një herë që mund të bëheshit sportist? Po e kam mendruar çdo herë, më thënë drejtën. Kam mendruar edhe shifsha dhëndra fizikisht, edhe natyrisht ka qenë shumë e vështirë, po... E dinit që kishte një biografi të tillë. Do të pengonte në tartë. Futbolli, sporti dhe futbolli është fat. Natyrisht edhe këmbgulja dhe në bazë të analizës që bëjnë edhe specialistët dhe trajnerët që më kanë rritur më kanë në sportist, unë jam një sportist që jam shembull që jam bërë më tepër me sportist me vullnet dhe me punë të madhe shumë. Kam marrë te ekipi i trinjve, Beslidhjes. Në çfarë moshe ishit? Në moshën 13-14 vjeçare. Me ka përzgjedhur Nikolin Lorenzi. Aty ai është një nga personat që më ka dhënë, po themi, gjithë mbështetjen e duhur për të bërë sportist dhe futbollist. Pastaj nga aty po me ndikimin e këtij profesor Lorencit me ka marrë ekipi i parë në moshën 17 vjeçare, ku aty ka qenë trajneri Vasil Bici edhe Cuf Pelingu. Natyrisht ishte shumë e vështirë. Ky ka qenë hapi më i vështirë për të bërë futbollist, se është edhe mosha 17-18, shumë e vështirë. Kam pas përkrahjen e gjithë sportistëve dhe futbollistëve të asaj kohe që ishin Gruda, Gega, Rama, Hasku, Kraja, ishin... Emra shumë njohur? Ishin futbollistë shumë njohur dhe shumë cilësor. Dhe Lezhë ishte një ekip shumë të mirë për atë, po? Parashikimet ishin nga 80-90% që nuk do bëjmë futbollist. Të lojtarëve që atë kohë ishin lojtarë titullar. Dhe fati deshti që pa të dalë një rregull i federatës që një nga 18 vjeçar në moshën duhet të jetë se s'bën të luajnë pjesën e parë, 45 minutat e para. Nga kjo unë përfitova dhe mbaj mend neshën e parë. Aktivizoheshit pra pjesën e parë. Neshën e parë më kanë futur neshën me vllaznin Vojokushi, kam luajtur në moshën 17 vjeç gjys pa i bërë 17 vjet dhe neshën e dytë me Elbasanin, me Labinotin atëhershëm në Lezhë. Pastaj ai vit ka shkuar, domethënë duke aktivizuar një pjesë 70 minuta, viti i dytë më ka thirrë shpresë kombëtares pastaj, bëra një hop shumë të fortë, një punë të jashtëzakonshme, domethënë kam punuar dhe kam bërë stërvitje vetmohuese. Punonit vetëm me trajnerin dhe me shokut apo ndoshta edhe jashtë orarit ju punonit në mënyrë autodidakte? Më shumë kam punuar në mënyrë individuale. Keni punuar vetë, doni të arrini 3-4 orë 5 orë se vitin ditë, çdo ditë. Dhe njeriu që më ka marrë pastaj me shpresë kombëtares, që është trajneri më i madh gjitha kohërave, është Din Xhega, që sot nuk jeton më, që i uroj që shpirti i tij të jetë në dorë të Zotit, po. Se në atë kohë ka qenë e vështirë, një nga Lezhë, nga ekipi i Beslidhjes të vinë me shpresë kombëtare, si ishte si më thënë sot, do shkojmë lutë me Milan unë, është e pamundur. Kështu ka qenë atëherë shumë e pamundur që një nga Lezhë për herë të parë, ai Din Xhega ka thyer tabun, na ka marrë 5 lojtarëve nga Beslidhja, na ka marrë me shpresë kombëtare. Një nga këto 5 kam qenë dhon. Po përveç se isha unë, po në këtë përzgjedhje, po kur erdhëm në Tiranë dhe ndeshën e parë më ka aktivizuar në Berat dhe më mend me kundër Suedis, kam qenë vetëm unë në formacion. Këto të katër tjerë ishin në stol të Lezhës. Po ishte një revolucion që bëri Xhega, tani Xhega, që të marrë nga një ekip tjetër, sepse në atë kohë ishte vetëm Tirana, Shkodra dhe
pak vlora. Po. Nuk u merrshin nga ekipit e rrethave. Ishte një tabu që si kishte thyer asnjëri deri në atë kohë. Dhe pas asaj, pastaj kam luajtur 4-5 neshe me shpresën e kombëtares dhe ka ardhur, më kam mbajtur me luajtur me Suedin, me Greqinë në Shkodër, me Poloninë dhe me Anglinë përsëri në Shkodër. Dhe neshe kthimit në erdhi rralla, se ashtu ishte rralla. Neshe kthimit do të shkoshim në Londër, shpresën e kombëtare për neshën e dytë, pasi luajtur me në Shkodër, neshën zyrtare. Na ka mund 2-1 në Shkodër Anglia. Ka garantuar Din Xhega ka qenë edhe në organet e partisë të federatës. Ka qenë njëri shumë demokrat, shumë liberal, shumë zemërmand. Kishte garantuar për mua, domethënë për të ndalë viza dhe për kthimin tim. Sepse shikoheshit me dyshim në fakt. Po, që unë për hir të vërtetës nuk do kthesha më për të shkosha, i kisha vendosur dhe i kisha thënë edhe vllajt tim parafunit Antonit se atij kisha i besosha se vëllezërit tjerë dhe i kisha dhe kuptimin i kisha pak frikë në aspektin autoriteti. Ndoshta ishin dhe vitet që autoriteti vllajt mall sidomos, se vllai i madh ka qenë Frani, i cili ai dhe kam pasur të dhënë burrin e motës doktorin Lesh Mataj, i cili është doktor Lesh, i cili është ndarë nga jeta fatkeqësisht në një aksident, kanë qenë 2 personat promotorë që më kanë mbështetur për të bërë futbollist. Domethënë, gjithë vëllezërit po dhe ky dhëndri burri i motrës, dhe i kam thënë vllajt Antonit që kur ta marrësh vesh që kam arrit në Londër, thuaj që nuk kthehem më. Ai kisha vendos. Dhe për fatin e keq timin, kur kemi shkuar në Rinas për të shkuar në Angli, me kanë zbritur me kthy nga Rinas si mbrapa, vetëm mua dhe shpresa kombëtare ka shkuar në Londër me një lojtar mangut. Që ishte dhe shpresa, ishin 2 ekipet, dhe shpresa dhe kombëtarja, edhe më kthyn mbrapa natyrisht. Po çka se trajneri kishte dalë një farë garancie? Jo kishte dalë farë garancie, kishte firmosur kishte garantuar shkurën tim në Londër. Nëse duket dyshimet ishin shumë. Më kthyn mbrapa, ka qenë një moment shumë i dhimbshëm, mbaj mend që kam arritur në mëngjes në Lezhë. Dhe baba dhe nanë dhe familja mendoshin që sepse u dha lajmi në orën 5, ekipi shpesë dhe kombëtar kanë shkuar për Londër, për në Angli dhe kishin dhënë listën dhe isha në listën. Ata mendonin që ju. Radio Tirana kishte thënë po që ka multuar. Kur ata më panë në shtëpi dhe më babën duke qajtur baba, gjithë familja. Është mërzitur. Megjithatë babai e ka pritur në një farë mënyrë, e ka ditur. Po menduam sepse thash tani Xhega kishte garantuar, domethënë dhe kishte dalë viza, pash vizë me sytë e mi. Ka qenë të pasaportë e kuqe për të parë pash vizën dhe edhe domethënë Din Xhega ka pas një marrëdhënie shumë të mirë me familjen Gruda, që ishin futbollistët e Vllaznisë të Beslidës, vëllezërit Gruda, dhe ata ishin domethënë mbështetës të mi tek Din Xhega dhe këmbgulja, sidomos e vllajt madh e Grudës madh të Vllaznisë. Selman Grudës ka qenë ajo që Din Xhega u bind dhe firmosi për mua për shkuar në Angli. Qartë. Po nuk ishte shkruar. Po me sa duket sigurimi e saj kohë funksiononte perfekt. Natyrisht, me thritën përpara 6 veta që nuk i njohën sot si kam pasur. Dhe më thanë që partia ka menduar për të ruajtur sepse kemi frikë se ty vjen të marrin në Londër. Kishin frikë se të më marrin. Qartë. Ato do zbresin ufot nga qiell, do më merrshin mua. Ashtu ishte koha, ashtu ishte, thashte nuk shumë të mërshur pra te, ka qenë shumë dhimbshme. Ishte goditja ajo. Për një djalë të ri, i cili ka të ardhmen, e ka imagjinuar ndryshe, e ka menduar ndryshe. E dhimbshme. Por më tepër duke parë shokët e tij tikin dhe ju të mbeteni aty. Mendua ta vazhdonit sportin pas kësaj goditje? Jo, mendova ta lë sportin dhe mendova se si të gjej një zgjidhje të arratisëm dhe kam bërë një veprim që kam marrë një shokun tim në Lezhë, kam shoh fëmijë dhe kemi shkuar në Bilisht të Korçës atëherë, Devollit, për tu arratisur. Atje kam 2 shokë të mi që i kam shok fëmijët atje, kanë qenë futbollistat ata. Shkuam atje dhe njëri nuk na pranoi, pak as për të na orientuar, as për të ardhur me ne. Dhe u kthem mbrapa, ishte shumë e vështirë, po u kthem mbrapa pastaj. Kemi marrë në Lezhë përsi dhe kam filluar atë përsi, do të kam shkuar në ekip të futbollit dhe vitin e fundit Beslida në kategorinë e dytë. Dhe unë nuk pranova të luaj në kategorinë e dytë, thash do ta lë futbollin dhe nuk luaj në kategorinë e dytë, sepse thash nuk e meritoj. Por në atë kohë nuk ka pas transferim me ekip lojtarësh. Duhet luani vetëm me nder në kategorinë e parë. Jo, nuk ka pas transferim me lojtarësh për shkuar në ekipe të tjera. Ju nuk pranonit pra të vini në kategorinë e dytë. Për të luajtur në kategorinë e dytë. Dhe për fatin e mirë tim, fatin e jetës time, ka ardhur Skënderbeu i Korçës, janë i Kaçaj, trajneri i asaj kohës, dhe më ka marrur për një vit borxh tek Skënderbeu. Dhe aty nga aty domethënë ka qenë porta ku mars të 91-shit, me 16 mars të 1991-shit, një menaxher grek më ka parë duke luajtur, kishte ardhur tek tezja vet në Korçë, nga Kosturi, nga Kastroja, kishte ardhur dhe më ka parë duke luajtur, kemi luajtur ndeshje me Durrësin, me Lokomotivën, kemi fituar 4-0, ka qenë Skënderbeu i madh atëherë, ekip shumë i madh, dhe më ka marrë vizën dhe kam shkuar me vizë
në Greqi dhe ka filluar. Do të ndalemi pak për Greqinë, do bëjmë një shkëputje publicitare, do të rikthehemi sërish. Publicitet. Ja ku jemi rikthyer sërish nderuar miq në këtë pjesë të dytë, jemi me zotin Salvador Kaçaj, jemi pikërisht në ato vite ku me sa duket u ul dhe u zbut disi persekutimi, filluan të ndryshonin gjërat. Ju ndërkohë ishit bërë një futbollist, dhe jo përkundrejt të pritshmërive të kolegëve dhe shokëve tuaj të fillimit, ju ishit bërë tashmë një futbollist shumë i mirë. Albana, jo, nuk mendoj, është një iluzion i kot i shumë njerëz që kam dëgjuar, nuk ishte zbut asnjë gjë në vitin 91. Vazhdonte njësoj. 90 ka qenë pothuajse, sepse kur unë shkova në Greqi në mars të 91-shit, shokët e mi të skuadrës Skënderbeut, Renato Rapo, Agron Jaçe këto, i arrestuan në kufi dhe i sollën me tela të lidhur në stadiumin e Skënderbeut, duke ta hequr zvarr. E tmerrshme. Pra nuk është e vërtetë, është iluzion është gënjeshtër që thonë që duke sikur ishte zbutur me sa. Jo, nuk ishte hequr, nuk ishte përkundrazi, ka qenë njësoj. Qartë. Nuk ka pas asnjë lloj zbutjet. E tmerrshme. Megjithatë, juve me sa duket po ju ndriste fati? Aty më ndihmoi fati, kam shumë Greqi natyrisht. Dhe shkuat të Greqi. Janë pikërisht këto foto, Grekët thonë, një filozofi greke thotë që fati është tullat, thotë dhe në fund ka disa fije flokët. Kush e ka fatin, më merri fatin, besoj që ju i kapët ato Zoti ndihmoi dhe kam kapë. Po këtu janë te ekipi i parë që kam shkuar, te ekipi i Athinaikosit. Ka qenë një ekip në kategorinë e parë, ku vitin e parë kemi luajtur për Kupën e Evropës. Aty jam në dy luftim me një lojtar me ekipin e Ksanthit. Këtu jam me dy bashkëlojtarët e mi. E mbani mend si u pritën atëherë kolegët, shokët tuaj, por dhe trajnerët në Greqi, shikoheshin me skepticizëm shqiptarët në atë kohë që shkuat ju? Jo, më kanë pritur shumë mirë. Kam gjetë një klim shumë dashamirëse dhe shumë njerëzore. Aty jam me, kemi qenë tre lojtarët e huaj, është Polaku Bong dhe Jugoslavi Spica. Ishit tre të huaj në atë ekip. Tre të huaj, po. Aty jam përsi 11 ekipit tim që kemi qenë. Këtu jenë 11, pra është ekipi. Po, me Athinaikosin. Është ekipi i plot. Po. Qartë. Aty janë përsi, po me ekipin tim, që kemi pas fanelet dhe të verdhe dhe të kuqe, me një ndeshje, besoj më duket se me Aikun jam aty, nëse ka bërë. Këtu përsi jam me këte Jugoslavin, kam shkuar shumë mirë me këte, dhe me 11 që një ndeshje që kemi pas me Panathinaikosin aty. Kjo foto tjetër, këtu pra. Ka qenë ndeshje shumë interesante, ajo. Kujtime pa fund, besoj, nga Greqia, me shokët e kolegë të cilët... Shumë interesante. Edhe këtu jemi me Danimarkën, me kampion e Evropës, jemi në Qemalstafa këtu, ku është 11 që është... Këtu jeni me kombëtaren? Po, me kombëtaren. Me ekipin e kombëtares? Ekipin e parë, Leon Demullari, Zmiani, Kushta... Emrat më të njohur të asaj kohe? Milo i shkret që është ndarë nga jeta, Legbello... Dhe vazhdojmë përsi me kombëtaren. Sërish këtu me kombëtaren, edhe kjo foto. Këtu jemi sërish me Greqinë, nuk përfundojnë fotot e Greqis. Janë momente shumë bukura të fiksuara në celuloid këto. Këtu kam, aja është golçenuesi më i mirë i Greqis, i kombëtarës Greqis Aleksandris, është lojtari i Aikut, atje, jemi dy luftim me të. Këtu janë përsi vetë. Sërish, janë dhe këtu. Kemi qenë tritesh, nuk njohë, mas vetën tonë mirë. Një nga mrapa, këtu është një fotografi interesant, në mësë gabon, është me këtu, kapitenin e kombëtarës Greqis, të Aikut, Manolas, që është gjagjaj i lojtarit që luan sot me Romën, Manolasit Romës, këj numri 4, jam aty një dy luftim shumë tashme, jemi në fushën e Aikut, Athinis, ku jam 20.000 tifozë mërën. Dhe tu jam një dy luftim. Duket që është një dy luftim. Tu jam me Olympiakosin, kjo është, kundër Olympiakosit, është Batista, portugez i madh, me ngjyrë që ka qenë lojtar i madh shumë. Jam aty në dy luftim me të. Do flasim pak për vitet e Greqis. Ju thatë që më pritën shumë mirë, dhe jo vetëm që ju kanë pritur mirë, po kanë shkruar edhe mediat. Po, natyrisht. Biles mbaj mend në vitin 91 në dimër, ka ardhur Televizion shqiptar me të madhën Ylli Pepo dhe më ka bërë një reportazh shumë të zgjeruar, sepse kemi qenë një grup lojtarë shumë cilësor atëherë, por nga gjithë këtë grup lojtarësh, vetëm 3 kemi luajtur në fillim të paret. Kemi luajtur Sokol Kushta, Lefter Milo dhe unë, si të huaj. Pastaj grupi tjetër që ishte aty fizikisht, Strakosha, Legbello, Ferko, Iliadhi, Bledar Kola, këto, kanë luajtur rreth 9 muaj pas nesh, sepse këto pritën se dokumentacionet tyre u vonua për të konfirmuar dhe ne 3 kemi luajtur të paret. Kemi pas fate, kemi luajtur të paret dhe mendoj që kemi bërë një paraqitje dinjitoze si për veten tonë, si për
domethënë për ngjyrat e kombëtarës shqiptare të asaj kohe. Patjetër. Kur e pat veten pjesëtar të këtyre ekipeve në Greqi, që ishin ekipe me emër në fakt, ishin kategorisë parë dhe luanin shumë, ishin ekipe shumë të njohura. Menduat që realizuat ëndrrën tuaj apo synonit për më tepër? Jo, vazhdimisht kam menduar që të eci përpara dhe të shkoj te një ekip më i madh, po fatkeqësisht atëherë nuk ka pas, domethënë menaxhim të futbollit dhe menaxher siç ka sot, vitet e fundit, sepse po të kishim domethënë një menaxhim më të mirë të resurseve tona, sepse në atë kohë për shembull më mend kushtin e kërkoi Italia për të shkuar në kampionaton në Itali, pas kishte menaxher dhe menaxheri është shumë i rëndësishëm sepse është një prezantues, prezanton vlerat e lojtarit. Sepse unë mendoj që lojtarët te këtij grupi që ishim, siç thash, Milo, Kushta, unë, Strakosha, Xhumba, Bellaj, Bledar Kola, Agustin Kola, Barbullushi ka qenë në atë kohë, Ferko, këto ishim lojtarë që ne meritonim të lushim në kampionatet më nivelit më të lartë. Jo se Greqia ishte dobët, po mendoj që gjithë ne mund të lushim si në Bundesligë, si në Itali, si në Spanjë, kudo, po të shkoshim lushim denjësisht. Cili ishte ekipi që ju kishit ëndër të luanit në atë kohë? Për mendimin, unë do kisha pas dëshirë, kisha luajtur ke Bayern Munich ose ke Manchester United. Ishte një stil futbollit. A ishte pikësynimi juaj? Jo, ishte një stil futbollit që unë ju përshtatja, ishte një stil shumë i fortë fizikisht. Kishte një përgjigje shumë fizike që unë e kisha, atë nuk më mungonte, dhe mendoj do kisha luajtur lehtësisht do të kisha luajtur. Qartë. Sepse shumë lojtarë grek që kanë qenë bashkëlojtarë të mi kanë luajtur në pikërisht në këto ekipe. Një nga shokët e mi ka luajtur me Newcastle, një tjetër ka luajtur me Liverpool, etj. Por nuk ishte diçka e tabuse ose çuditshme. Ose e paritshme. Ishte vetëm çështje menaxhimit dhe çështje prezantimit, gjë që ne nuk e kishim. Po një futbollist, një sportist të cilin ju e kishit idhull në atë periudhë? Unë kam pas idhull dhe kam idhull Beckenbauerin, i cili është i vetmi lojtar në botë që ka titullin mbreti. Pra mbreti do të thotë Kaiser në gjermanisht dhe është vetëm ai që është lojtari për mua. Në të gjitha kohrat ai mbetet për ju. Jo, është lojtar model. Pastaj unë jam nga ana shpirtërore jam tifoz ose lojtari më i madh i gjitha kohërave për mua është Maradona, i parritshëm, dhe Pelea. Pastaj këto në kohët e sotme, unë jam idhëtar dhe i dashuruar me futbollin e Brazilit. Nga mënyra se si luhet, se si bëhet futboll. Por lojtari më model që kam pas idhull ka qenë Beckenbaueri, që kam pas fatin ta takoj disa herë, pasi ka. E keni takuar? Jo në kushtet e një sportisti. Jo, në kushtet e një drejtuesit të federatës, kam qenë drejtuesi i federatës futbollit. Ju mbeti merak që ndoshta ndonjëherë si sportist nuk patët fatit që të ishit në një njëjtën fushë, pikërisht me këto emra të mëdhenj. Jo, kam qenë me emra shumë mëdhenj në fushë. E kam meraku më Arritet që të ishit në fushë me këta? Se kam luajtur me lojtarë të nivelit Klinsmanit, kam luajtur me Mateusin, kam luajtur me te Beckenbauer, kam luajtur me Mateusin, kam luajtur me Klinsmanin, kam luajtur me Bierhofin, kam luajtur me Stoichkovin, kam luajtur me Butragenjon. Kam luajtur me Shevchenkon, kam luajtur me Luis Figon, kam luajtur me Ryan Giggsin, kam luajtur me shumë lojtarë. Edhe kam nuk e keni merak këtë pjesë. Jo, hiç fare. Okej, shumë mirë. Për sa vite qëndruat në Greqi? Kam një pjesë tjetër në Çipër bashkë, kam luajtur 3 vite në Çipër, ku kam pas edhe sol kushtin me vete. Gjithsej shkon rreth 10 vite totale. Goxha vite. Po, goxha vite. Jam shumë i kënaqur, jam shumë i lumtur sepse në Greqi përveç sportit kam pas një paraqitje të rregullt njerëzore, miqësore, kam shumë miq, kam shumë njerëz. Kam pas fatin e madh po ashtu edhe në Çipër, në fatin e madh që në vitin 98 kryetari me propozimin e mini bashkisë ku kam luajtur, sepse Athina ka 11 mini bashki, është e madhe. Kryetari asaj kohë zoti Abramopolis më ka dhënë edhe titullin, më ka kurdur titullin qytetar nderit i Athinës, që kanë pak njerëz, shumë pak. Është një nder i madh. Besoj që kanë shqiptar, nuk e di. Absolutisht. Dhe më kanë nderuar, më kanë respektuar dhe edhe sot nuk e di nëse e kemi në foto momentin. Po, mund ta shikojmë. Greqia është një pjesë e rëndësishme e jetës time, ose e them pa hezitim që është një atë i dytë imi, sepse sepse është një moment jo pak i rëndësishëm në jetën tuaj. Kam edhe, nuk kam të me vete, por kam edhe momentin kur më ka akorduar. Aty është zoti Avramopolis në qendër dhe në krahun e majt është presidenti i ekipit tim të Olympiakos Nikosia, zoti Lukas Elinas, i cili është edhe konsulli i nderit i Shqipërisë në Çipër, është një nga miqtë e mi më të afërt, më ka pakzuar të gocën e dytë, e kam edhe kumbarën e shtëpisë, kështu që kam lidhjet shumë të afërta dhe shumë miqësore me shumë njerëz në Greqi, më shumë në Greqi dhe në Çipër. Qartë.
Ndërkohë, ne thamë edhe para pak më parë që filluan të shkruanin edhe mediat greke, përveç atyre shqiptare, patjetër që po. Mediat shqiptare, Salvador Kaçaj, ylli regjistar që shikon nga Londra dhe Hafizi, një nga titujt që ka shkruar. Kam qenë shumë afër atë kohë për të filmosur me Birminghamin. Edhe ishte një aksident që nuk shkova atëherë. Çfarë ndodhi? Kjo pra, si që u thash, nuk kishim menaxhimin e duhur, ose se prezentimi është, aty ka qenë pas ndeshjes që kanë bërë në Gjermani kundër Gjermanisë, gazetarët ose specialistët më kanë dhënë notën 9, për që është një notë super maksimale, po. Dhe kam qenë bizdime me Birminghamin, ka qenë atëherë në Premier League, dhe për shumë pak. Nuk u bë, me sa duket nuk ka qenë fati shkruar. Jo, ishte fati se s'kisha njerin e duhur për të më prezentuar dhe për të finalizuar marrëveshjen, që do ishte një marrëveshje historike për mua dhe shumë fitim pruese nga ana ekonomike. Pas këtyre 10 viteve, vendosët të ktheheshit në Shqipëri, doni të qëndronit në Greqi, çfarë ndodhte me ju? Unë thash, Greqinë e kam pjesë tjetës time, familjes time. Është diçka e pandarë, por që jam kthyer në Shqipëri dhe në fillim kur kam marrë në Shqipëri, jam zgjedhur si antar i Komitetit Ekzekutiv në FSHF dhe kam qenë numër 2 i Federatës Shqiptare të Futbollit me një grup shoqësh dhe miq që kemi shkuar aty. Kam punuar për 4 vite me përkushtim aty dhe gjatë kësaj kohës, për fatin e keq, me ka hyrë mikrobe se jam marrë edhe me politikën. Aty filloi që të ndizej shkëndija e parë e dashurisë me politikën, me sa duket. Jam angazhuar, arsye ose indicia e kësaj ka qenë vllai i madh i imi, vllai i parë, Frani, i cili ka qenë kryetari i Partisë Demokratike të Lezhës dhe themeluesi i Partisë Demokratike. Dhe në atë kohë kur erdha u ktheva në Shqipëri, mi ndodhi një aksident atje në Lezhë, e arrestuan për një miting paligjë në Partisë Demokratike dhe që e kishin akuzuar për një sulm ndaj komisariatit policisë asaj kohe. Etj, ma dënuan dhe me 8 vite burg. Dhe kjo ka qenë ajo indicia ose shkaku që jam marrë pastaj pushtetin vendor, kam qenë 4 vite si kryekëshilltari i Bashkisë Lezhës. Fillua të bëshit pjesë e pandare e politikës në këto momente? Po, politika që ka një mikrob që ka më keq se Bigjozis, ato Bigjozis që luajnë Bigjoz, që thonë nuk luajnë Bigjoz, është gjithë luajnë Bigjoz. Megjithatë nuk është dashuri, nuk besoj të dashuri. Sporti ishte dashuri. Sporti është diçka tjetër, sporti është pjesë e jetës dhe është pjesë që Megjithatë do doja pak momentet ngacmoja edhe për kthimin në Shqipëri. U bë diçka, patët një arsye që u kthyet apo thjesht dashuria për vendin për ta fëmijët? Jo, nuk kanë qenë edhe prindrit arsye, një nga arsyet që kam marrë këtu. Sepse vllai tjetër që jetonte me prindrit u largua për në Kanada me familjen për të shkuar në Kanada dhe prindrit ngelën veten këtu. Duhet ishte dikush. Po, edhe ne kemi pas edukimin dhe formimin e tillë që nuk kemi pranuar që t'i lëm prindërit që vetëm. Ja, ky kthimi Kosunë e Bardhë ka qenë ky shoku im që tash nga Belisha nga Devolli që jemi në Athinë mos gabon këtu, jam me këtë vllain e Kanadas dhe unë atje. Të tjetër nuk po më kujtohet cili është. Ky këtnej është Sokoli nga Devolli, është shok i familjes i gjithë vëllezërve dhe këtu jemi në Lezhë me 2 futbollistët bashkëlojtarët e mi, Hasan Hoxhën dhe Arben Loshin. Këtu isha në Greqi, unë kisha ardhur për pushime në Greqia. Vitin e parë se vitin e dytë. Këtu kam pas bashkëlojtarët e mi të 2 me Beslidhin. Ndërkohë, kishit filluar të ishit pjesë e politikës, siç e tham. Jo, këtu s'kisha filluar, isha në Greqi, në momentin që po flasim, kemi filluar të jeni pjesë e politikës. Ja, këtu jemi një moment shumë interesant. Kisha ardhur të pushime nga Greqia dhe kemi shkuar në ai me kollari i gjatë që është dhëndri, ndjes pas dhëndrim, doktor Lleshi thashë, nuk e të. Cili ka qenë një nga shtytjet siç e thatë më para. Po, dhe ky është tjetër vllai im Frani, kanë qenë edhe shok të ngushtë bashkë, kanë qenë shumë të dashur njëri tjetrin. Kemi qenë, më duket mos gabojmë, këtu në Dibër të Madhe, në një vizitë që kam pas atëherë. Edhe po, politika pastaj ka qenë. Ndalemi tek politika tani, sepse deshët apo s'deshët u bët pjesë e saj. Po, patjetër. Kam qenë 4 vjet thash në Këshillin Bashkiak të Lezhës, pastaj në 2005 kam kandiduar për deputet. Kam fituar, ka qenë një skemë atëherë proporcional mazhoritar, kam fituar, kam dalë dhe ndodhi një ndolli që atëherë ma hoqin mandatin e deputetit në Kolegjin Zgjedhor. Dhe
Ja, ku është edhe ky miku im nga Berati bashkë me Gon Halilin, miku jot, këtë në ca miqtë e mi, aty me i mësyz është një profesor si bankës botërore në Tiranë, ka qenë miku im, shumë i ngushtë. Dhe në 2005 kam kandiduar për deputet, kam fituar dhe më bërë një makinacion këtu në U hoq pra mandatin. Dhe ma hoqë mandatin. Pas asaj, në 2007 kam kandiduar në Shëngjin i panvarur, sepse partitë politike nuk i duan njerëzit që janë, po themi, independent, që nuk hyn rresht kollaj. Dhe në 2011 kam dalë kryetari i Shëngjinit, kam fituar 70% dhe mendoj që kam bërë një punë të kënaqshme, jam shumë i kënaqur dhe i lumtur. Shëngjini është një tjetër dashuri juaja. Po patjetër, sepse keni punuar me shumë dashuri aty jam rritur, jam rritur dhe mendoj që kam gjetur një Shëngjin atëherë që biles kam pas thënë në një televizion që një kooperativ bujqësore e 70-s, domethënë krejtësisht është organizuar dhe pas një lloj infrastrukture, pas një lloj planit, pas një lloj projektit, pas një fare domethënë këtu jemi të vendvarrimit Skënderbeut, është presidenti i ekipit tim Greqisë bashkë me zonin e vet. E kishit sjell këtu për të njohur Shqipërinë? Po ka disa herë. Dhe ai tjetër është kumbari im që më kanë martuar në Kish. Janë njerëz të mi më të afërt që i kam edhe sot. Dhe pastaj i mbani mend vështirësitë e para kur u bë kryetar në Shëngjin, shumë. Thash kam fal vullnetit dhe punës, thash me punë dhe me vullnet njeriu bën gjithçka në jetë, nuk ka asnjë gjë e paarritshme. Mendoj që kam marrë Shëngjin, jam ulur, kam punuar me ditë dhe me orë tëra gjata. Kam bërë projekte konkrete, kam bërë kontakte konkrete, kam bërë një punë shumë intensive dhe një punë të paimagjinueshme. Dhe në harkun kohor të 24 muajve të 2 viteve, kam arritur që të realizoj gjitha premtimet që kisha bërë në fushat dhe të kaloj, që shumë e vështirë, domethënë. Kam bërë një ushqim thelbësor, rrënjësor, si në konceptin e menaxhimit të Shëngjinit, si në punë me projekte që kam bërë dhe që i kam realizuar, sepse Shëngjini thash nuk kishte asnjë tub për ujërat e zeza, për derën e ujërat e zeza, nuk kishte asnjë lidhje të ujërave të ëmbla, nuk kishte asnjë duhej ribër nga fillimi çdo gjë. Infrastrukturën elementare nuk kishte, s'kisha asgjë. Mendoj që vepra më e madhe e Shëngjinit është janë kanalizimet e ujërave të zeza, që është bërë një vepër, është një punë e jashtëzakonshme, është bërë impjanti i përpunimit të tyre. Kam fituar një projekt nga IPA 2009, që kam bërë edhe 3.8 milion euro kanalizimit të ujërave të zeza të qytetit brenda Shëngjinit. Kam bërë lungamarrën, që është një lungamarrë më këndshme dhe më e bukur në Shqipëri, nuk ka të tillë. Kam bërë rrugën e Kunës, që është një vepër edhe ajo ka qenë me financimin e Bankës Evropiane për Rrëfim Bergjit. Dhe ka qenë rreth 4 milionë e gjysmë dollar. Është bërë një punë ato jashtëzakonshme 6.8 kilometra, sepse rruga Kunës është laguna Kunës, ku deti ishte bashkuar me lagunën, pra po themi me Gjolin në gjuhën. Dhe aty kemi bërë edhe 8 skaliera që kemi shpëtuar dhe bashkimin e këtij detit me lagunën. Kam bërë pastaj, i kam bërë një promovim Shëngjinit, një promovim kulturor, sepse në Shëngjin, siç e dim gjithë, ka lindur i malli Atzef Pllumi, ku unë aty kam themeluar dhe çmimin kombëtar letar Atzef Pllumi me disa miq të Shëngjinit, që kemi bërë konkursin, çdo vit kemi dhënë çmimin Atzef Pllumi, ku po këtë çmim ja kam akorduar edhe kryeministit të Italisë, Berlusconit, për librin që është përkthyer në italisht dhe për parathënë që ka bërë Berlusconi, ja kam dhënë në Senatin e Italisë në Romë. Dhe i kam bërë një promovim duke i dhënë Është shumë e rëndësishme kjo, sepse Berlusconi ka bërë parathënien, pra, paçka se ne e kaluam paksa, por është shumë e rëndësishme të kesh parathënë e Berlusconit. Është jo shumë e rëndësishme, por është jetike, por ne nuk japim rëndësi gjërave esenciale dhe prandaj tash e anashkaluam paksa, por është shumë e rëndësishme. I kam bërë një promovim Shëngjinit të tillë që kam arritur Shëngjinin që edhe kur hapte sezoni nuk e përmend televizionin, nuk e jepshin fare, nuk ekzistonte në hartën e turizmit. Dhe unë arrita ta vendos Shëngjinin në një tryezë me Durrësin, me Sarandën dhe me Vlorën. Fal punës tash, fal projekteve, fal mbështetjes të qeverisë, sepse pos mbështetjes qeveria,
nuk mund të bësh asgjë se pas patë lek projekte nuk realizon dot. Patjetër. Sa do të kesh vizion, kam bërë një promovim thash kulturor, kam bërë një promovim të gjitha vlerave, kam arritur të sjell gjitha vlerat e politikës, të kulturës, të artit, të Shqipërisë dhe mbar Ballkanit. Vetëm me çmimin e Atzepllumit që kam bërë, atë çmim e kanë fituar, është bërë 4 edicione dhe e kanë fituar librat Ismail Kadares, Spartak Ngjeles, Ziad Çelës, Preç Zogajt, Rudolf Markut, Blendi Fevziut, Mustafa Nanos, Bashkim Shehut, janë shumë figura që kanë marrë çmimin e Atzepllumit, duke kemi ngrit një juri profesionale, ku kryetari i jurisë ka qenë profesor Agron Gjek Markaj, bashkë me Preç Zogajn, me Bujar Leskajn, kemi bërë një kryezim të vlerave të kësaj jurie për të qenë sa më objektiv, për të dhënë tamam kuptimin e plot të atij burrit të madh të letrave që quhet Atzepllumi, plus asaj në shëndetorin e Shëngjinit, në lungëmarrën e Shëngjinit. Kemi bërë shtatorin, ja kam bërë unë shtatorin e Patrezefit. Pra, është një shtatore historike, është 3 metra e 20 e gjatë, e lartë. Mendoj që e zbukuron Shëngjinin dhe gjithë Shqipërinë. Mendoj që nuk janë dhënë vlerat Patrezefit se sa i ka, nuk është vlerësuar, sa i meriton, nuk e mendoj. Megjithatë përpiqesh të bësh aq sa mundesh, më të mirën e mundshme. Shëngjini është një, mendoj unë që një vend shumë i rëndësishëm i kulturës, i historisë gjithë kombit shqiptar. Shëngjini ka 32 kisha mesetare dhe nuk i ka pasur si njeri. Unë kam bërë një guid shumë të rëndësishme ku i kam pasur këto. Shëngjini aty jam me Preçin, kur në Lezhë jemi në vitin 2003, mos gabohem, kur më kanë dhënë titullin mjeshtër meritor i sportit dhe më kanë laruar medaletar të Ministria e Kulturës dhe Sporteve. Njësër medalje është dhe titull, në fakt. Po, edhe po thoshim për Shëngjinin tuaj të dashur, që për asnjë moment nuk shkëputeni dot ja, pra kjo është foto e cilën ky me kryeministin Aleksandër Meksi, që është një figurat më të shquara të politikës dhe të kulturës tonë, të arkeologjisë, e kam mik të familjes time dhe mik personal. Ky është ambasadori jon në Athinë, jemi në Athinë këtu, kur ka qenë në Athinë, e disa miq tjerë. Dhe duhet të them që Shëngjinin kam shkuar në arkivin e shtetit dhe kam gjetur, kisha lexuar dhe isha informuar dhe kam marrë në vitin 24, në muajin e 8 të 24-s, me propozim të Faj Kornicës, qeveria Fanolit e ka dekretuar, ja ka hequr emrin Shëngjin dhe ja ka vënë emrin qyteti Wilson në nder të presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe është quajtur qyteti Wilson për 15 vite me radhë deri në vitin 39. Dhe këtë dekret të qeverisë Noli e kam gjetur në arkivin e shtetit dhe e kam pasuruar në guidin e turistike të Shëngjinit. Dhe për këtë nder që i ka bërë, domethënë, presidenti Wilson, i kam vendosur të lungëmarrës, i kam vendosur lungëmarrë Wilson. Po shëndetoria Wilson. Që do të thotë që janë përpjekur që ta pasuroj historinë reale të Shëngjinit, siç ka qenë që për fatin e keq deri në momentin kur kam shkuar aty unë nuk është vlerësuar dhe nuk është thënë e vërteta, nuk është pasuruar vlerat historike që ka Shëngjini, sepse është një qytet me një histori shumë të madhe dhe shumë të lashtë. Patjetër. Përveç, unë po the edhe para pak, përveç vështirësive shumë të mëdha, keni marrë siguri satisfaksion e punës tuaj, satisfaksion e takuarit njerëz shumë qoftë vendas, qoftë shqiptar, por dhe të huaj, dhe mendoj që një nga këto momente që ju ka dhënë shumë satisfaksion ka qenë pikërisht edhe ky takim me Papën. Natyrisht. Që mendoj që kam pas fatin e madh është nga takimet më interesante. Po, kam pas fatin e madh që kur keni qenë kryetar për bashkinë. Mendoj, po, kam shkuar me cilësinë e kryetarit zyrtarisht. Mendoj që kam pas fatin e madh, jam shqiptari i parë më duket që kam takuar Papa Franceskun. Një nder i madh ky. Po natyrisht ka qenë një ëndër rinj. Keni pasur emocione pafund, besoj, në momentin që është takuar Papa. Po, emocione pa imagjinueshme, pa përshkruara. Dhe natyrisht ka qenë një këtu jam me nënën time, me mbretreshën time, si thash. Mbretresha juaj, ashtu si shtat. Kam qenë aty i Ribës, 18 vjeç kam qenë ndodh. Jam në fshatin në ishull Lezhë, aty ku jam rritur. Tu jam me zonjën time, kur kam vënë kuror në Kish në Athinë, në Kishën Katolike në Athinë. Këtu jam siç e pa 3 ditë aty.
tek në Lezhë, kur më kanë dhënë medaljen, jam bashkë me zonjën time. Këtu është titull, keni marrë medaljen... Medalje të artë, për medaljen e artë? meritat në fushën e futbollit dhe mjeshtën e mëriturit sportit. Keni përjetuar së bashku me familjen tuaj? Për cilën do të flasim? Çifti mbretëror i imi, nana dhe baba. Nana dhe babai. Në shtëpinë time. Një kujtim i paharuar ky. Dy njerëzit më të dashur të jetës tuaj. Tu është zonja ime ka qenë gocë e re, kështu gocë e vogël. Fejuar kemi qenë. Tu keni qenë fejuar? Kemi mbi 94. Patjetër që po. Zonja ime është Vjollca, që ne do të ndalemi tek familja. Do të bëjmë një tjetër shkëputje publicitare për të kaluar pikërisht në pjesën e tretë të emisionit. Dakor. Publicitet. Ja ku jemi rikthyer në pjesën e tretë, nderuar miq të Rrëfimit me zotin Salvador Kaçaj, jemi pikërisht në vitet që ju politika ju ishte bërë pjesë e juaj tashmë, nuk ndashit, do të bëj pjesë. Dhe është pjesë ime prapë. Dhe është pjesë, vazhdon të mbetet. Por besoj që këto foto edhe këto emocione që keni përjetuar pikërisht këtu, kur keni qenë pjesë e kombëtares, dhe keni ngritur pesh zemrat e shqiptarëve, nuk do të përsëriten më kurrë. Dhe nuk do të ndroni me asgjë tjetër në botë, besoj. Jo, natyrisht është një pjesë e rëndësishme e jetës time, ose është pjesa më e rëndësishme e jetës time, sepse nga ky sport, nga ky futboll kemi edhe këto momente. Tu jam në Greqi përsëri. Po, kur merr ovacionet e publikut, në fakt, duar trofitjet. Janë momente që janë të pa imagjinueshme për një njeri që s'e ka jetuar. Që shumë njerëz do ja ndëronin ti kishin. Natyrisht. Ne i kemi marrë nga shtëpia juaj, ja u kemi marrë me gjithë kornisa. Ja u kemi lënë muret bosh. Tu jam përsëri në dy neshe me Olympiakos dhe neshe me Aegun në Athinë, Greqi. Edhe një foto tjetër. Tu jam neshëm me kombëtaren në Moldavin, ku mos gabon kam shënuar dhe golin e vet. Sërish me kombëtaren, me uniformën kuqezi? Jo, tu jam në Gjergji. Tu jam në Gjergji, 11 që kemi luajtur në Gjergji, në kundër Gjergjisë 95-ën. Qartë. Ku janë Dëmëllari, thash Vata. Emrat më të mëdhenj të asaj periudhe. Qartë. Xhumba, Fortuzi, Rakli. Fatimati që keni mbrojtur në ngjyrat e kombëtares shqiptare. Megjithatë, përveç se një sportist shumë i mirë, një politikan që tashmë nuk ishte më dorë lehtë prej politikës, ju jeni një bashkëshort, por dhe një baba. Një foto me bashkëshortën tuaj këtu. Po, patjetër. Tu jam ku jam martuar. Kemi qenë, këtu jemi në kishën katolike ku mi verkuror në Athinë, Greqi. Është data 24 Qershor 95. Dhe jemi tek dera kishës. Që për pak ditë do të thotë keni për vjetorin tuaj? Po, patjetër. Tu jemi gjatë kohës, sepse unë kam pas një tragjedi të madhe shumë, sepse nuk du ta kujtoj as ta them, se përpiqem ta kaloj, si natën e dasmë kam thyer këmbën, dhe jam dhëndër me këmbë thyer, po të shikosh paterizës është një pimë aty mbrapa. Një rast i veçantë, një dhëndër me këmbë thyer dhe me paterica. Kjo është nusja e presidentit e ekipit atje, që është edhe kumbara që na kanë martuar në kishë. Dhe mbas kësaj dasme dhe kësaj dashurie me bashkëshortën tuaj kanë ardhur 4 fëmijë të mrekullueshëm? Po, kam 2 vajza dhe më kanë lind 2 vajzat përpara, pastaj 2 çunat. 2 djem. Po, kam gocën e madhe Irinin, kam gocën e dytë Katerinën, që i kam vendosur emrin e nanës time, se nana ime quhet Katerina. Kam çunin e madh, që i kam vendosur edhe çunit të madh emrin e xhaxhait tim Nikol. E keni në traditën familjare që të përsërisni emrat. Edhe çunit të vogël që i kam vendosur atje emrin e xhaxhait tjetër Mark. Pra kam 2 gocë në fakultet, universitet. Një baba i lumtur që e kanë ndier dashurinë dhe të vajzave dhe të djemve. Natyrisht. Baballarët thuhet që kanë pak debules më shumë për vajzat, por nuk e di se si qëndron tek ju. Çdo fëmijë ka vend në vet, por fëmia i parë është diçka më t'jep një tjetër lloj ndjesie. Po gjithë fëmijët janë njësoj, kjo është goca e dytë. Këtu jam në Livadhia, ku kam luajtur në Greqi. Edhe është e dyta, kjo Katerina. Kjo ka emrin e nanës tash, dhe tash më duket sikur e kam më afër, sepse është ndarë nëna nga jeta dhe ka emrin e saj, po. Ju rikujton nënën tuaj? Po. Natyrisht këtu jam djalin e çunin e madh, Nikon, ka qenë i vogël, në një ditëlinje. Dhe natyrisht... Djemë pra kanë ardhur mbas vajzave? Po, 2 vajzë të para, janë të dy në fakultet, çuni i madh ka mbaruar si vetë është maturant vitin e fundit të shkollës mesme, dhe i dyti është i vogli është në klasë ka mbaruar klasën 6, ka mbaruar. Këtu jemi tek jam me vllajën e madh, unë bashkëshortja ime dhe
Fëmijët e mi janë këta, po aty është mbesa, goca motrës me dhëndrin në dasëm. Kjo e martuar. Jemi në Lezhë, ne kishën domleshit në Lezhë dhe këtu, për koincidencë, mbesën gocën e motrës e ka martuar në kishë atë Zefplumi. Jemi mos gabojmë në vitin 2002 ose 2003. Fatima. Po, natyrisht. Ka që sepse dhëndri është nipi i atë Zefplumit, është profesor Agron Gjergbaraj. Tani, cili nga fëmijët ka të dhëna për të bërë sportist? I vogli. I vogli. Ta bëni sportist? Besoj i ka dhëna, kam edhe një mikun tim që merret me te, që ndjek, ai thot, se fëmin të nuk e shef kjartë. Patjetër, nuk e gjykon dot. Po, ai thot që po do të bëhet, thot. Tu është ditëlindja e Nikos Çunit, është goca e madhe e vogla. Aty e vogël, domethënë. Babai që i mban në qafë? Po, patjetër, në qafë. Në qafë fëmijët. Lumturish më madhe? Fëmia është gjithë jeta zbukuron jetën e çdo prindit. Pastaj mendoj që njeriu vetë nga fisi me dy gjëra nuk ngopet, me shtëpi dhe me fëmijë. Sa më shumë fëmijë të ketë, është më shumë lumturi ka. Kështu që unë kam 4, më ka falë Zoti 4 deri tani them, se nuk i dihet. Mos bëjmë ndaj tjetër. Mund të kemi shpresa nëpër. Po, se do ndiqni traditën familjare. Babai juaj ka qenë 7. 7, gjyshi. Çuni 11. Kemi dhe një më të madh. Babai ka qenë 11, gjyshi 17. Kështu që ka jemi rac punëtore. Çuni i vogël më thot Marku, më thot që bab do më bëj 7, më thot si çka bër baba gjyshi, domethënë, si çka bër baca do të kemë dhënë 7 thot. Është lumturia më e madhe e mirë. Natyrisht, po këtu jam në Qipër me 2 fëmijët e mikut tim, të Fred Mikeli që kam pagzuar unë, i kam pagzuar në kishën katolike në Qipër. Fëmijët e miqve? Po. Edhe kjo një tjetër pjesë e bukur e jetës. Niko me Okeanën janë këtu. Jemi në Nikosia këtu. Por natyrisht kam 4 fëmijë, po kam bashortën që kam Vjollcën që kam shumë të rëndësishme dhe është dashuria e jetës time. Patjetër. Dhe për më tepër me një bashkëshor që është marrë me politik, një grua do ta ketë vështirë. Nana dhe baba në Kanada me familjen e vllajt Antonit. Davidi është atje futbollist dhe ky çuni vllajt, domethënë, me ngjet i çik. Do t'i ngjaj xhaxhait. Po dhe ka dhëna shumë mira, ka luajtur këtu në Super League në Shqipëri. Bravo. Aty është nana dhe baba dhe 2 çunat e vllajt Antonit dhe bashortja dhe domethënë Antonela, Pietri dhe Davidi, fëmijët. Janë aty, dhe Lena Kunata, janë në Toronto, i shtëpia vllajt. Do me thënë, njëri djali juaj dhe njëri djali vllajt kanë të ardhme për futbollin, me sa duket. Atje Davidi është shumë i mirë, i ngjet shumë nga ana e forcës e këtyre këmbguljes për të bërë futbollist dhe shpresojmë, po pati vullnet edhe ai duhet të bëhet futbollist. Por që tani më, domethënë, pas gjithë këtyre viteve, edhe babai, domethënë, është ndar nga jeta. Tani bën 10 vjet, nana muin tjetër bën 1 vit që është ndar nga jeta. Dhe mendoj kanë shkuar 2 prind, kanë qenë të lumtur, sepse vitet pas 90-s kanë jetuar mirë, kanë jetuar në kushte komode. Sepse rritën dhe edukuan fëmijë të mirë, të cilët ja u shpërblyen në një farë mënyre. Po, thuajse gjithkohon i kam pas me vete, unë i kam mbajtur në Greqi, unë kanë tek unë. Dhe kur u kthyen në Shqipëri, pastaj vllai iku në Kanada dhe unë u ktheva përsëri për të jetuar me to. Ai që respekton prindërin, respekton veten e vet, asgjë më tepër është. Edhe merret shpërblimi, dhe ju do ta merrni atë që keni bërë për prindërin. Dhe fëmia jote kur shef që respekton fëmin, prindin, patjetër. Do të respektojë aty, është reciproke. Patjetër që po. Gruaja juaj bashkëshortja ka pasur të vështirë me një burr që është tërkohën i përkushtuar tek politika? Me të thënë drejtën, shumë të vështirë ka pas, po në kohën kur fëmijët kemi pas të vegjël na kanë ndihmuar shumë prindrit e gruas Vjerra dhe Vjerri. Që i kam shumë të mirë të mrekullueshëm dhe e kanë ndihmuar shumë, domethënë, na kanë ndihmuar shumë për të rritur fëmijët. Sepse 4 fëmijët kanë qenë, vajzat kanë 11 muaj mes njëra tjetrës, si kemi pasur shpesh fëmijët afër, mosh. Kështu që ka qenë e vështirë për të rritur 4 fëmijët. Patjetër. Edhe unë duke qenë vazhdimisht në shtëpi në formën e turistit, pra duke shkuar radhë në shtëpi, sepse i larguar gjatë gjithë kohës. Po, i larguar dhe sidomos koha e shëngjinit që kam qenë gjithkohon non-stop 24 orë i okupuar dhe i angazhuar aty me një pasion si për sportin ashtu edhe për menaxhimin e shëngjinit, për ta çuar shëngjinin aty ku mendoj që
kam bërë një punë dhe kam mbet një gjurmë e pashlyeshme e përjetshme në Shëngjin. Edhe bashkëshorta juaj ka mirë kuptuar, patjetër që po, këtë mungesë tuajën. Ndoshta fizike, por shpirtërore ka qenë aty. Mendoj që kam qenë me fat, sepse prandaj quhet bashkëshortesë. Dy vetë hedhin short për të qenë bashkë. Dhe jo gjithmonë ky short mund të jetë i mirë. Këtu kam qenë në vitin 94 në New York, ku kam qenë për të parë kampionatin botror të asaj kohës, para 24 vitesh. Në Amerikë keni shkuar për të parë kampionatin botror. Në Rusi nuk tentuat të shkoni? Jo, mbas e shkoj, shoh të javën tjetër ndeshje. Mund të ketë ndonjë ndeshje që mund ta shih. Ndoshta po. Po me politikën si kemi punë, do vazhdojmë të jemi pjesë e politikës? Po, mendoj se po. Unë jam tani domethënë, po themi, këtu jam në Boston, mos u gaboj. Po në Boston me një grek, me një mikun tim, 94, si kam qenë në formë. Keni qenë sportist? Në formë. Keni qenë sportist, nuk ishte si t'ishte ndryshe? Në Boston, këtu jam këtu është vllai Antoni, në Kostur, në 91-shin, me këtë grekun, me Jorgo Bazina është quhet ky greku, që më ka marrë menaxheri që më ka çuar për herë parë në Greqi. Është vllai që me këtë vllai ngjasa edhe shumë, atë kemi qenë ardha në Shqipëria dhe kishim ato mangësit, na mungoshin blu jeansi, flokët e gjata dhe përpiqem që ti demonstronim. Si që të mungon përpiqesh sa demonstrosh. Po, patjetër. Ta shijosh. E nxorët me rakun e flokëve të gjata? Patjetër. Këtu jam, për çudi jam në majtë e kullës që është rrëzuar në New York. Në vitin 94, ky është Çesku, shoku im i Francesku, Francesc Puka, jeton në Shtaratisën 88-ën dhe jemi sipër kullës, në katin e fundit kullës, që është rrëzuar. E patët fati ta shikoni përpara se të rrëzoj? Po. Edhe këtu jam në 94, duhet që ju thash, kisha shkuar për kampionatin botror. E kam ndjekur atë kampionat deri në fund, kam parë finalen në New York mes Brazilit dhe Italisë. Dhe ka qenë një mbresë të pashlyeshme. Po ne tifo për Brazilin? Po, patjetër. Atë ditë që ka futbolli që ju pëlqeni për Brazilin. Para Kombeve të Bashkuara jam këtu. Po. Ka qenë atë ditë që ka humbë penalltin Baggio dhe Baresi, mos gaboj. Në finale. Natyrisht politikën do ta vazhdojmë. Jam i angazhuar në Lezhë tek Partia Demokratike. Me gjitha strukturët e partisë, të Shëngjinit, Lezhës e tjerë. Dhe po presim që të bëjmë disa hapa tjerë, të ecim përpara që të rikthehemi përsëri në pushtet. Urojmë që të shohim sa më shpejt në fakt në radhët e parlamentarëve. Të punoni sa më shumë për popullin. Me pëlqen më tepër menaxhimi, jo parlamenti. E kuptova. Shumë mirë. Okej, e rëndësishme është që ti shërbesh popullit që të jep votë. Këtu jam sipër kullës, përsëri te kulla që është rrëzuar. Po. Jam katë në fundit kullës. Pamje shumë e bukur fakt që aty lart. Zoti Kaçaj, ju falenderoj shumë që pranuat vini në këtë studio. Falenderoj shumë fakt edhe për gjithë kontributin që ju keni dhënë, qoftë në fushën e sportit, qoftë në atë të politikës. Dhe shpresoj që të jeni sërish po kaq aktiv dhe të kontribuoni për ata njerëz të cilët japin votën dhe besojnë tek politika. Albana, faleminderit edhe unë për gjithë rrëfimin që bëra tek ju, se rrëfimi është fjalë rrëfim, ne në Shqipëri përdorim rrëfimi ke prifti, po tek prifti tek gazetarët du të rrëfemi. Ja tregojmë gjitha, edhe ju falenderoj ju edhe televizionin tuaj, falenderoj gjithë banorët edhe të Lezhës dhe të Shëngjinit që më kanë votuar dhe më kanë mbështetur disa herë. Dhe ju jam shumë mirënjohës dhe do të përpiqem që në të ardhmen, kur do që të jetë mundësia parë për t'i përfaqësuar ata, do t'i përfaqësoj siç e kam përfaqësuar në futboll, me beslidhen, me kontaren, sepse mendoj që edhe emrin e Lezhës dhe Beslidhës e kam përfaqësuar me dinjitet, si tek Beslidha, si tek kombëtare, si në Greqi kudo, asnjëherë Lezhë dhe Beslidha nuk është ndarë nga jeta ime dhe është pjesë e pandashme edhe në botën tjetër, kur të ndahemi në jetën tjetër, që nuk e dim se kemi parë. Ju falenderoj edhe një herë. Kush për të na thënë, po shpresojmë që edhe mendojmë që është kështu siç mendojmë. Kjo është shumë e rëndësishme. Të dashurosh vendin, popullin tënd dhe atë çka bën. Me të dhe familjen natyrisht. Patjetër që po. Ju falenderoj juve. Faleminderit shumë. Të nderuar miq, kemi mbritur këtu në fund të rrëfimit edhe për këtë fundjavë. Falenderoj të gjithëve që qëndruat me ne. Do të ritakohemi sërish fundjavën tjetër. Deri atëherë, kaloni bukur.